Në takimin me strukturat e partisë në Vlorë, Ilirmeta ka zbuluar se cilat do të jenë kushtet për krijimin e një koalicioni në të ardhmen. Kreu i Partisë së Lirisë u shpreh se kusht për koalicion është referendumi dhe jo pazaret. Vendi është përballë një rreziku nëse ikin edhe 100 apo 200 mijë shqiptar do të jetë fatale. Që të ndalohet kjo duhet japim besimin se po luftojmë për këta njerëz dhe angazhimi për referendum synon pikërisht këtë, rivendosje e kontrollit të popullit. Populli e vendosi me referendum në 28 nëntorin e 98-s, por praktikisht ata kanë bërë çdo përpjekje që të kemi një ligj që pamundson referendumin. Ky është angazhimi ynë i parë në çdo angazhim me koalicionet e ardhmen. Kushti ynë nuk është të marrim kaq apo aq bashki. Kushti ynë është koalicion me ne baraz me referendum. U shpreh Meta, një mesazh i qartë për nën gratën Sali Berisha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.